Do të shkojmë drejt për drejt tek spat, ndjekim zotin Berisha. Enkeleida Milonaj e pranishme. Të dashur miq, gjeta aty një grup të terrorizuar në një karrige bosh që ndronte me Gonigal. Në karrigen tjetër ishte ulur Edi Rama. Dhe unë, në emër tuaj dhe të Partisë Demokratike, u deklarova Savion. Ju lutem, tu informoj, se ka rëndësi tu informoj. Ju de, njërë pasi i pyeta, pse jetoni në këtë terror, kaq të madh ju këtu, amdon, të hysh aty, hynë si në një, nuk mund t'a imaginoni, dhe më thënë, se çfarë masas sigurie, a thu se ka kush të merret me ta kohë. Pra, pristi, një minut, ju lutem. Pasi ju deklarova se Sali Berisha është këtu në përputhje me atë parim që ai beson se çdo njeri që thirret për hetim nga organet e hetuesisë duhet të paraqitet për të marrë pyetje dhe kjo ka qenë qëllimi më kryesor i amandamentit ndryshimit të kushtetutës në vitin 2012, në të cilin Partia Demokratike, qeveria e saj, bëri të mundur të hiqe çdo pengesë për hetimin e deputetëve. Së dyti, ka marrë këtu thash, që t'ja u them në sy, në emër të gjithë demokratëve, popullit opozitar, të gjitha ato që prej dy vitesh kam denoncuar Edi Ramën dhe ju si grup i strukturuar i tij kriminal, si mercenar që përdori prej tij. Ka marrë këtu thash. Pristi. Ka marrë këtu ju thash të shem piramidën e turpshët mashtrimit që keni ndërtuar. Me shpifje, trillime, mashtrime, falsifikime, në cilën nuk ka asgjë të vërtet. Ka vetëm zbatim të porosisë politike. Ju, si grupi strukturuar kriminal, jeni angazhuar në një betejë kundër pluralizmit politik në Shqipëri, kundër opozisë shqiptare dhe ju garantoj se do merrni të gjithë ndëshkimin e merituar. Ju deklarova aty, jam këtu thash, një minut, jam këtu, për të shembur piramidën të kuj, jam këtu për denoncuar aktet e tuaja antikushtetuese, të cilat ju vendoset, masat që vendoset kundër Sali Berishës, në shkelje të nenit 72.3 të kushtetutës dhe nenit 35. Ju të bëj deklaratën unë, pastaj ju mbani çdo pyetje, jam këtu. Jam këtu thash për denoncuar aktet tuaja antiligjore, të turpshme, vendimin tuaj për të marrë pushtetin parlamentit për llogaritë e Edi Ramës. Jam këtu për të denoncuar aktin tuaj të shëmtuar të pa precedent, refuzimin e provave që s'mund të ndodhë kur në një vend, sepse provat e paraqitura nga avoketrit dhe Jamarbër Maltezi ishin shkatrimtare për ta. Ata refuzuan prova që shembin totalisht piramidin e tyre të mashtrimit, refuzuan ekspertizën e ekspertëve të pavarur që tregojnë shëmtin e këtij grupi struktur kriminal dhe akuzave të tyre. Ata refuzuan dokumentat cilat faktojnë se kanë vepruar mbi bazën e urdhrit politik të Edi Ramës. Denoncova, i pyeta, cili nga ju, pristi,
I pyeta, cili nga ju ka bashkëpunuar me Mek Gonigalin veprimtarinë e tij kriminale si grup i strukturuar me Edi Ramën? Se kanë bashkëpunuar. Kanë bashkëpunuar, janë prokuror, janë këtu. Janë këtu kriminelt, të cilët kanë bashkëpunuar. Unë gjeta aty një atmosferë mortore. Mortore. Do me thanë shiftin të hutuar njëri tjetrin dhe nuk dinin që të përgjigjen. Kur përmena eksponentin kryesor të krimit të organizuar, Tauland Balla, ftyrat u prishën komplet. U prishën. Naturisht, ju them unë ju, u përgjigja. Të gjitha, po s'kishin pyetje ata, ato ishin vetë denigrim, që ata i bënin vetës, siç i kanë bërë me dosjen, siç kanë bërë me dosjen ku thonë se vendimi për letrat me vlerë u morë për të favorizuar, në një kohë kur vendimi për letrat me vlerë kanë fituar rreth 40 milion euro, mijëra e mijë, 10 mijëra qytetar, është marrë një muaj para se sa jam arbër Maltezi dhe Begejat të kishin paguar 90% ose 95% më shumë se 95% të atyre që u takon të këtyre si familje, dhe kishin mbetur 5% pa paguar, nga cilat përfitoj 64 euro jam arbër Maltezi. Shikoni se ku po shtrohen, ku shkojnë, ku i çon urdhri politik dhe statuti i partisë Altin Dumanit këta prokuror. Të lutem një minutë, se po i marr me radhë, I pyeta, thash edhe një herë, cili nga ju ka bashkëpunuar me Mek Gonigalin? Bashkuar te Mek Gonigal, zoti Berisha, a mund ta thonë cilët ishin interesat e prokurorëve për çështjen Partizani dhe më pas shkojmë te Mek Gonigal? Tani, më falni një minutë. Ju këtu ju jeni për të marrë në pyetje si personon hetim. A mund ta jepni shpjegime cilat ishin interesat e prokurorëve? Po unë po lutem lërini akuzat, zoti. Nuk impresionohem për tyre, unë nga ty pastaj s'kam një impresion. Na flisni lidhje me akuzat dhe pastaj flasim. Shiko, më falni një minutë. Tani se mund të flasun për ty, për Mek Gonigalin mund të flas shumë. Dhe jeni lirë të flisni, por a mund ta thoni qëndrimin tuaj në lidhje me akuzat që pretendon prokuroria, zoti Berisha? Mos më ndërpre. Në deklaratë hiqe nga mendja se ndërpritem nga ti. Askur kush. Unë respektoj ty, respektoj secilin prej jush. U jap mundësi të bëni pyetje, por bëjmë. Pra, i gjeta të terrorizuar. I gjeta të paqen. Aty gjeta hijen e Mek Gonigalit dhe skandaleve të tjerë. Unë garantoj opozitën se po esim të sigurt drejt një fitorje të pashmangshme, dhe Edi Rama do të përfunoj në galerat e historisë. Po, bashkë me grupet e tij strukturuara kriminale, në SKAP, në gjykatën e speciale e të tjerë. Tani, sa herë të thie edhe njëherë, zonjë, Sali Berisha ka deklaruar dhe deklaron se do paraqitet për pyetje sa herë të thirret. Nuk mund të ketë asnjë ekivok në paraqitjen time në prokurori, në gjykatë, sa herë të thirrem. A kishte prova të reja? Prova? Asnjë provë, mor. Qa prova, mor? Kishte mashtrime, kishte riciklim të mashtrime, mor. Ripërsëritën Mjeran që ripërsëristin, falim, Mjeran që ripërsëristin trillimet e tyre. Se ligji, thoshin, kur i tërgova ligjin e 2004-s dhe nenin i cili detyron shtetin që çdo pronë që nis të propozohet për tjetërsim të jepet shpronësorit. Po ata kishin fshehur, siç kanë fshehur me qindra dokumenta tjera për të montuar piramidën politike të urdhëruar. A dorëzuat prova të reja, zoti Berisha, përpara prokurorëve? Konkrete, zoti Berisha, që ndrejton
Urdo? Pyetjet konkrete në lidhje me dosjen që s'pam. Anila, nuk u mor vesh se kush drejtoi pyetje më shumë, ata mua apo unë natyrë. Por megjithatë, megjithatë do të them, po. Megjithatë tani durim, edhe ty do përgjigje, pati pa diskutim. Tani. Pyetje konkrete. Kishin marrë një listë personash, a i njefti këta, se ga kishin marrë listën, nga zyrat e Ramca, po ga kishin marrë. Pyetje tjetër, se çfar pune ka bërë Abi Maltezi? A mund të marrësh, a mund të imagjinosh pyetje të tilla? Pyetje tjetër, pyetje tjetër. Gjens na i kujto pak se ishin aq mediokre sa s'mund të memorizoheshin. Pyetjet ishin jashtë procedurës. Ja, bravo. Ja, bëj një koment avokati pastaj thas. Ju duhet dini vetëm kaq. Ardhja e zotit Berisha sot këtu ka rrëzuar dhe masat e sigurimit të mëra mbi preteksin e mos paraqitjes në prokurori dhe kjo është rrezikshmëria së Berishës, ku sot i paraqitur në prokurori është në rrezik shtëpie, ka rënë komplet masat e sigurimit dhe të gjitha. Anila, sot në prokurori nuk kishte asnjë pyetje që t'i referoj një provë dhe ne këtë i kërkuam. Depozituat provat të reja, zoti Berisha në përpara prokurorve? Ja, një minut. Një minut. Anila, ja, t'i përgjigjim, po t'i përgjigjim, Anila, tani, unë ka absolutisht shtetin për jush do i përgjigjim, vetëm këtë radhen. Pyetën, për shembull, ke djeniti për këtë aktin e kontrollit ati kolonelit apo generalit? Të klubit partizan. Një trillim i mirëfillit tyre. Pse është trillim? Ai akt s'ka asnjë lidhje me privatizimin. S'ka asnjë lidhje me privatizimin. Është mashtrim i mirëfillit tyre. Ai kontroll është ushtruar sepse generali për një arsye apo për një tjetër mante peng sendin e bler nga pronar. Privatizimi kishte përfunduar dhe me muaj të tëra, ai objekt shfrytëzohesh në mënyrë mafioze nga parolaçt dhe ata që paguën te parolaçi. Pra, edhe njëherë qartësoj që qendrimet e general Qiriazit nuk kishin asnjë lidhje, sepse procesi i privatizimit, e vërteta është për ata që njohin ligjet, kishte përfunduar 14 muaj përpara, por de facto e drejta e parabledhjes u ishte njohur këtyre 14 vite më parë që në momentin që u ishte njohur prona. Njohja e pronës në përputhje me ligjit shënon të drejtën e parabledhjes së pronarve. Kjo ishte një pyetje. Pyetje tjetër, një minut se tash do t'i përgjigjem pyetjen se ti ja, kjo bëri pyetjen po. Pyetja e dytë ishte për letrat me vlerë, vendimin e letrave me vlerë. U përmbajtat mos i fyeja. Cila është historia e letrave me vlerë? Është një praktik e dekretuar nga Sali Berisha si ish president në vitin 1995, në atë kohë në shumë vende ish komuniste, propozoi emetimi i tyre në mënyrë që qytetarët të përfitonin diçka, sa do pak, nga procesi privatizimit të pasurive. Gjerë sot, shqiptarët kanë përfituar mbi 300 milion euro nga kjo procedurë. Letrat me vler, ai vendim doli një muaj pasi familja Begeja, ose një muaj ta marrim kështu, pasi ishin paguar 90% të detyrimeve shtetërore të familjeve. Në këtë 90%, familja Begeja kishte 40% për të paguar. Pra ishte pagator kryesor. Në 10% që kishte mbetur dhe që doli vendimi, familja Begeja kishte gjithsejt 5% për të paguar në 10%. Jamarber Maltezi përfitoi gjithsejt 64 euro. Kjo është e vërteta. Pyetje tjetër. Për sportin. Pse u ndryshua ligji 2007-2008, e drejt, themu ty. Ligji 2005-ës, në përputhje me ligjin e pronave të 2004-ës, i cili dhe njerë, ja u kërkoj njerëzisht ta marrni mend, në 7 i këti ligji, shkruan pronat që nuk kthehen, por
dhe rrjeshton të gjithë, rrjeshton një të gjithë kategorinë e pronave që disponohen publike dhe shtetërore nga shteti. Por në nenin 2 thot se pronat e rrjeshtura në nenin 1 nga pika A në pikën V, në rast se propozohen për tjetërsim, i kalojnë të shpronësuarit. Këtu merr fund çdo lloj procedure tjetër. Fillimin e tjetërsimit të pronës klubit Partizani e nisi qeveria e Fatos Nanos me Anastas Angjelin dhe Blendi Klosin. Pra, edhe atë nuk e ka bërë, nuk e ka filluar Sali Berisha. Ai që ishte kërkuesi i këtij procesi, u tërhoq. Pse u tërhoq? Sepse thot avoketi, ka dëshmuar këtu, e ka në dosje këta, avoketit më këshilluar që nuk fiton gjë se ligji i 2004-s ja u jep pronarëve këtë. Pra, kjo ishte pyetje. Pyetje tjetër. Pse u ndryshua ligji i sportit, më fal. Ishte i 2005 u jepet pronarëve ose koncesion me kusht që të mostrojë destinacioni. Pra 2008 apo 2007? Po, 2007 u bë që jepet me koncesion në kundërshtim me ligjin e pronave dhe 2008 u rikthyet tek ligji i pronave, përsëri duke ruajtur destinacionin. Së fundi, Edi Rama është personi që ka, në qofë se Sali Berisha, nuk ka asnjë firmë në procesin e njohjes, në procesin e kthimit, në procesin e kompensimit, në procesin e parablerjes, asnjë firmë. Edi Rama ka një seri firmash në të gjithë këtë proces. Akuza që i bëhet Sali Berishës se e konvertoj, e ndryshoj destinacionin për të pasuruar Jamar Bramaltezin, është identike, si të thuash, Sali Berisha bleu Edi Ramën për të pasuruar dhëndrin e tij. Sali Berisha nuk kishte asnjë autoritet ligjor të ndërhynte, edhe kur ndërhyri për zogun e zinë, qofse u kujtohet, bëri ligjin, po atë ligj gjykata kushtetuese e anulloi. Ja u përmenda unë emrat, po kur përmenda Edi Ramën, vetëm sa nuk u futen në tovolin. E kupton ti apo jo? Dhe unë i pyeta, u thash, si ka mundësi, po çfarë qenjesh jeni ju? Çfarë qenjesh jeni ju? Që Edi Rama ka firmosur privatizimin, ka firmosur kthimin, ndryshimin e destinacionit, në një kohë kur nuk kishte, pavarësisht nga privatizimi, ishte pronë shtetërore. Si ka mundësi që Edi Rama në urbaplanin përsëri e kalon gjithë klubin në zonë dhe ju s'përmend njëherë? Si ka mundësi që Edi Rama firmos le në sheshit ndërtimit dhe ju zguxoni me përmend? Si ka mundësi që Edi Rama firmos le në ndërtimit dhe ju mashtroni? Thoni që i ka firmos Luzim Basha. Basha ka firmos, pa ka firmos Rama dhe Veliaj. Si ka mundësi që ju ignoroni emrin Edi Ramës në një kohë kur gjykata ka dënuar Edi Ramën për shkelje ligji, e ka gjobitur Bashkinë e Tiranës për me 320.000 euro për faktin se edhe pasi, se nuk zbarte lejen, e mori vesh që Jamar Bramaltezi ishte një nga pronart, edhe lejen e miratuar e blokoj. Gjykata urdhroi pas në gjitha nivellet që të jap lejen, sepse leja quhet e miratuar. Edi Rama edhe pas saj çonte inspektorin dhe i blokonte. Atëherë pronar shkuan përsëri në gjykatë, gjykata e dënoi Edi Ramën me 320.000 euro dhe ky grup i strukturuar kriminal nuk guxon të përmend një herë të vetme emrin e tij. A mund të imagjinoni ju hetues në botë si këta, përveçse në Korenë e Veriut? A mund të imagjinoni? Çfarë pyetje tjetër thelësore? Zoti Berisha, një nga argumentat e prokurorisë posaçme, jo, të lutem. Absolutisht, të lutem. Po sepse nuk mund të dëgjojmë ligjërat pa fund gjithë dosjen. Një nga argumentat e prokurorisë, nëse mund të dëgjosh ti kështaj, domosë zgjat mua pyetje. Është ju keni emëruar njerëz të besuar në institucionet për të bërë procedurën e privatizimit, të cilët janë në shërbim të Jamar Bramaltezit. A keni një qendrim ju? Pak a shumë,
Këto ishin pyetjet. Këto ishin pyetjet. Akt akuza e prokurorisë zoti Berisha thotë se ju keni mbuluar njerëz tuaj të besuar. Nuk jeni studio televizive që bën altoparlantin, po je këtu në konferencë ty je pa. A keni ju një qëndrim për këtë zoti Berisha? Po nuk është pretenduar. Pritni minutë. Shiko, se pretendime ka mund të them, po ti kujdes. Jo, kujdes tani jam këtu, po. Pra, pak a shumë këto ishin të gjitha. E thash atë që pyetën për atë kontrollin, këto ishin pyetjet. Asnjë gjë të re, përkundrazi, një atmosferë mortore nga skandali me Gonigal dhe Rama. Këto mund të them, urdhë. Një nga argumentat e prokurorisë posaçme zoti Berisha është që ju në cilësinë e kryeministrit keni emëruar në institucione kyçe njerëz tuaj të besuar dhe keni përdorur njësinë ose departamentin antikorrupsion në favor të dhëndrit tuaj. A keni ju një qëndrim për këtë, pra cili është qëndrimi juaj në raport me këtë pikë të prokurorisë? Që të gjitha këto janë trillime dhe mashtrime të prokurorisë dhe ata që i qarkullojnë. Për sa i përket kontrollit, edhe njërë mësoje, mos ripërtyp shpifje dhe trillimet e tyre. Kontrolli nuk ka të bëjë me privatizimin. Dhe njëherë, nuk ka asnjë lidhje me privatizimin. Generalin në fjalë mante peng sendin e blerë nga pronarët. Nga subjektet. Kishin paguar paret ata, s'kishte asnjë lidhje me privatizimin, dhe ky prej 14 muajve pranonte ta shfrytëzonte me ata banda të cilat thotë se i dërgova ekipin, po ma përzun me forcë. Kjo ishte historia, pra. Nuk ka lidhje fare me procesin e privatizimit. Ata që e lidhin këte me procesin e privatizimit, ata mashtrojnë dhe trillojnë. Dhe njëherë. A denoncua generalin, zoti Berisha? Pra, a u denoncua në atë kohë generali për këtë mbajtje pengë të pronës? Tani ta theme që se po pyet. A u kalzua penalisht në prokurorin? Jo, tani ta theme unë ty. Të kalzosh penalisht, qarkullonin shumë gjëra për generalin. Por, generali u lviz nga i vend, socialistët e larguan nga detyra generalin. Socialistët e larguan nga detyra generalin. Jo, pse jo? Sepse, pavarësisht se çfarë mund të thuhej aty, po unë isha ligji, pa dokumenta nuk mund veproja. Generali, thashë dhe njerë, mante peng me parolacin, gjën 14 muaj, gjën e blerë nga pronarët. Kjo ishte, privatizimi kishë marrë fund, tjetër. Folet për çështje me Gonigal dhe hodhët dyshimet forta se prokurorë dhe gjyqtarë këtu në këtë godinë kanë patur kontakte me të. Me qënë se ju gjithmonë keni folur me emra, a mund të na flisni me emra konkret, cilët janë këta gjyqtarë dhe prokurorë që kanë patur kontakte me ish zyrtarin lartë FBI-s dhe a do t'jeni gatshëm të nesërmen në kuadrë të një hetimit të qelur që t'i thoni edhe zyrtarisht në prokurori? Kush qeli hetim? Po ka një tim se u pyet Dia Groneza ditën e djeshme, nëse nuk e di nëse jeni keni patur informacion, atë nuk e di çdo bëj zoti Dumani, por po ju them që Dia Groneza u pyet për 6 orë me radhë. Shiko, falni minutë. Për sa i përket pyetjes, a ke djeni, kam djeni të plot që skapistët kanë patur lidhje të ngushta me Meg Gonigalin. Dhe në momentin e saktuar unë absolutisht do i bëj publike, por seroj gjithashtu se ne kemi dërguar një dosje. Partia Demokratike ka dërguar një dosje pranë autoriteteve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës me të gjithë dhënat që ne disponojmë për aferën me Gonigal. Do të bëjë një pyetje ditën e djeshme, avokatët tuaj ankimuan një vendimarrje të SPAK që ju pengoi juve të merrni pjesë në seancat plenare në parlament. Ishte a mendoni se ky hetim zgjat e këtij hetimi i druheni faktit se mund të çojë deri në djegjen e mandatit tuaj, nëse do të Ky ishte një akt antikushtetues, antiligjor i grupit strukturuar kriminal Rama, Dumani, Kraja, Milonaj. Së pari, ky grup i strukturuar kriminal nuk kishte asnjë kompetencë. Asnjë kompetencë ligjore të vendoste për shkurjen ose mos shkurjen time në parlament. Pse? Dispozita ligjore e kodit procedurës penale, këtë të drejtë janë njef vetëm gjykatës. Dhe këtë të drejtë gjykatës janë njef për personat, jo të përveç, për të gjithë personat, përveç atyre që janë të zgjedhur. Për personat e zgjedhur,
dispozita ligjore përcakton sa çështja e mosvajtjes tyre në punë vendoset vetëm pas vendimit të prerë të gjykatës. Po këta s'kan ligj, s'kan moral, s'kan të drejtë. Dhe unë ju them ju se ja u përsërita në mënyrë të përsëritur disa herë këti grupi strukturuar kriminal, këtë që po të them. A do të paraqiteni zotin e nesër zotin Berisha në seancë? Skenarit. Sigurisht ajo është nesër në orën 9, meqense gjykata e meqense gjykata posaçme apeli do të ketë një seancë nesër për ankimin. Tani ato pyetje, të gjitha me avokatët, avokatët ndjekin problemet. Pyetja ishte për ju zotin Berisha, do të vini ju, të jeni i pranishëm. Tani nesër gjykata ka punën veten. Dakor? Ju jeni nesër të shikoj arrestit të shtëpisë dhe ndalimit të komunikimit vetëm me personat që jetojnë banesë. Ju keni komunikuar duke ardhur në prokurinë e posaçme me gazetar dhe me ne për këto minuta. A keni frikë për një ashpërsim kësaj? Tani që thua ti, unë, ajo është një masë staliniste që tregon friken dhe të merrin e regjimit nga fjale e Sali Berishës. Lera mos e pyet. Përsa i përket komunikimit, po me dolen gazetar për para, haroje ti se unë njof ligj tjetër përveç ligjit të fjales lirë dhe komunikimit me ta. Tani, një pyetje politike mundemi, zoti Berisha? Si e shihni të ardhmen në opozitës? Jeni në një luftë brenda llojit, në një luftë me atë që e konsideroni si regjim? Ecën fitore të sigurt. Si do ta bëni fitoren? Unë besoj se mirë pra, zoti Berisha ka përfunduar kështu bashkë bisedimin me gazetarët për rreth 30 minuta, ndërkohë që ka qëndruar në SPAK për rreth 1 orë gjysmë. Zoti Berisha u shpreh se gjeta aty një grup të terrorizuar, në një karrige ishte ulur me gonigal.